But if I want a ticket, I could find. Yeah, so nëse do kisha një bilet, if you have some problem, you need the ticket, tell me, and one ticket I will find for you. Oh, nëse ke problem, i thua se do duhet bilet, më thuaj ta se do ta gjej një bilet për ty. Are you willing to give a ticket to Angelida? Because our guest is saying that she doesn't have a ticket and she's a journalist. Do të t'jap biletën e vet Miroslavi. Faleminderit Miroslavi. Më vjen shumë mirë sepse shikoj një gentilesë. Shikoj një gentilesë nga pala çeke dhe jo nga pala shqiptare. Po i vjen dorish me tipa vllëgun, dorish. Nuk ka problem. Problem unë ngjyrën e kam, kështu që. Ne të interesante. Thank you very much Miroslav.